Këngëdiepi, satira, këngët e shërmitrit, lotra e tregime populore, studiuese e muzikologja Blerina Shalari, zbulon si argëtoheshin gjyshritan. Një projekt që shpluros literaturën e shkruar e pasurohet me kërkimet personale për të vënë theksin të kjo pjesë e trashëgimi son edhe përmes kanalit YouTube i prekshëm nga një mas më e gjerë. Kjo nism që është mbështetur nga Ministria Kulturës Shqipërisë konsiston në faktin që disa ekzemplar të trashëgimisë shpirtërore të shqiptarëve të rizgjohen nga kohërat, nga thellësia e tyre për të bërë një projekt në të cilin shqiptarët në përgjithësi, por edhe studiosit në veçanti, të njihen me një form të argëtimit të popullit shqiptar. Argëtimet e gjyshërve tan, si shërfen Shalari, janë të larmishme, shtrihe në zonat të ndryshme, duke ruajtur tipare karakteristike. Populli shqiptar është shumë i pasur në trashëgimi shpirtërore, materiale dhe jo materiale, ku bëjnë pjesë edhe lojrat popullore, por ato nuk janë thjesht lojra klasike, por janë mençuria popullore përdorur për argëtime. Madje argëtimi është kaq i sofistikuar sa që është bërë pjesë edhe e ritualeve ose festave, siç i njeh populli, të cilat siç dihet janë festat pagane, dita e verës, dita e Shënmitrit, dita e Shëngjergjit, festa e Shënmëris. Pra, populli shqiptar i ka kënduar këtyre festave të cilat e ndihmonin atë për t'u larguar nga monotonia që krijonte jeta në atë kohë. Si shtregon studiuesja, pavarësisht frymës eksotike që mbizotron në folklorin Ballkanas, Shqipëria ka individualitetin e saj. Argëtimet kanë tisën e tyre originale, janë procese që ndodhin në etnopsikologjinë e popullit. Ato përfaqësohen nga dialektet zonale të çdo treve, përfaqësohen nga veshje tipike të çdo treve, nga këngë të çdo treve, nga instrumenta të çdo treve, domethënë pasqyrojnë tipikisht anët më arketipale të çdo zone nga e cila vijnë. Studiuesit vendas kanë pasuruar arkivin e Akademisë Studimeve Albanologjike e të tjera botime edhe me këtë pjesë të trashëgimi son, por ende mund të flitet edhe për gjurëm në teren. Kjo është arsyeja pse shteti duhet të mbështesë festivale të cilat pasqyrojnë këto lojra në aktivitete të ndryshme. Krahas evidentimit të këtyre argëtimeve, nisma e Shalarit synon të nxisë edhe krijimin e botimeve digjitale në fushën e botimeve albanologjike.